Ministra e Buqësisë dhe Zhvillimit Rural, Frida Krifca, zhvilloi takim me fermerët e Dropullit në Gjirokastër, kryesisht prodhues të misrit dhe të grurit. Ministra tha se pavarësisht sfidave që po kalon buqësia, ka një prodhim të mbar të misrit këtë vit, po ashtu si u regjistrua edhe prodhimi I grurit. Gjatë takimit, ministra Krifca njoftoi fermerët se ka kërkuar pranë BE-s rishikimin e programit Ipard III për të bërë të mundur përfshirjen e mbështetjes me mekanik buqësor, si dhe kapacitete ruajtëse e magazinimi për prodhuesit e grurit dhe të misrit. Se ne patëm një periudhë të mirë, unë do thoja me prodhimin e grurit. Mua më vjen mirë që justifikohet çmimi dhe mundi I fermerëve, gjithsesi për te I vështirësive. I kam kërkuar stafit më njëherë që të rishohin arsyetimin dhe të bëjnë modifikimet e ndryshimit të programit në mënyrë që dhe prodhuesit e misrit dhe të grurit të kenë mundësinë të aplikojnë për të marrë mbështetje për mekanikën bujësore. Ju e dini që ne ofrojmë mekanikë bujësore dhe kemi pasur një kërkesë të jashtëzakonshme, po dhe kemi ofruar rreth 70 traktor. Nga Dropulli, ministra Krifca ritheksoi dhe ecurin pozitive të shpërndarjes së naftës, e cila ushtua edhe me 500 milion lekë të tjera naftë për fermerët dhe që mbulon të gjitha kulturat e prodhimit në vend.